E vëllosë, kur, një sani thash, kri, edhe si qeti pullo, kri thash, nuk i pranon kritikat, janë isa thash, manipulion, se a, e lashat ma bet, tani mu te kapet, e ti grek, thash, ti këmë thonë, ti këmë thonë, tha, mos shpifas, diqa, mos në gjithë, po, në gjithë, mos në gjithë, po, erë dhe tira, thash, ja, ti s'ki ati kur fulla tha me lonë, po që ati më rekesh mbrapa lonit, mbrapa lonit kesh. Ashtë o rajt, ashtë o literal, që dy muj, e s'ku mërë që dy muj e s'gat, një javë e s'a i s'gat. Jo, shkoni vetë në produksion. Pepse s'po kalzoni këtu kërë rrenë për fillimet me kalzoni. Jo, i kom thonë, jo, kërke java e parë, jo, e dyta, java e dytë. I thash ke aktue, ja kom thonë, për se ka pranu. Kur si pranën? Nuk e pranën. Aty, Albiosi me odhëtën që qëtën rrenë, nuk e pranën e ke që i ka thonë që ato për i din. Qa ka thonë? Knej me inën që e pat, që pat të shku, të ke smut, të ke nëshoj grupin të lejt, nuk e prane, ke the ke loni, u dolë mitori. Tu që tha për këto, për Elmedinën, që të gjithë që të gjithë, aty në prime nuk... Në prime si... Po, për Elmedinën në prime s'foli sen. Sen nuk foli, ta shti... Pa leje për zotit na krypi rrenë, na krypi. Ta është kaj, ta një apo... Ta një hajt, ta petë, ta shajt, se na shta po harën, se... Tha, po harëj, po ikën ketë metë, s'po di që me thonë. Po jo, lo. Marë ke keqë për ikën, se ka pëlqim për ta, mo, i kjo është se meriton pëlqimin. Për aty... Shumë me ne njeri ka që faltë, një kod ka të gjatë. O, si zgatë kërkuj në ma shumë se 3.000. Na, pësë s'ke pi kafe në nakon aty 7-8 dite, e u koni s'majlove, e kina po. Po, pësë s'kina pi. E dim që ka ndodhë, edhe va capa, që ka ndodhë, ketë e dim që ka ndodhë, me zë kandidat që ka ndodhë. Po, vëllë. Nështë mundet me rajtë publike, në mundivës mundet me rajtë. Po, jo, se dhe publiko e beson ato që e sheh. E kur din me aktru mirë, abdin, është zërë me ditën. O, është keqë, vëllë, keqë. Baba ja bujnë me dyhere? Pa, i këta. Baba i tha që dyhere. A je ka aktrën, a je ka i përmison senët. Kishtom, jem ka i përmisoj, po mënuhën apet. Po, tha, as po aktrë, as përmisoj, shtu kam qenë. Po, ma bre krizës që i konë shtu. Po, me kalzu vetë, me kalzu të vërtetë. Unë jem femën tradicionale, po qëfar pjofendon, këtë femën a pjofendon? Tradicionale, bre. Tradicionale që i bënd asin e spëtekim që ka bo. A mo bile mësë raj këtu, këtu bile thuj i kumbo që të sene, i kumbo më përmisu. Jo jem konë qështu gjithë, se se konë kurt, i e konë mas e i që ditën e por që tu. Mas e i po. Para se me i tu tralala, tani këtu për bona, mashallah. A më qështu e bëjke edhe ato pytje që i bëjsh, me qdo pytje me qitë vetën viktim, unë e qështu, unë e s'kum pasu, unë e, o, në adhë nashke na pas kushte, po nashë po angohemi këtë me kojnë. Si cilë njëri o Luan ka hike, si cilë njëri i kod vetë, atë, ama me përdurën si me orë gjunapë, përdurën. O, ku kumbi përdurën e dosene, si kondi të mdukë si kondë. Shtu që, ka thonë, për mu viktimizu, tha, ja ka hike që këj greki, ja s'ka hike kush. Ka mujtë këj me kojtë për ditë, greki për vota. Nuk bëm ato me këtë shkëtur që ka pritu njëri, se si cilë njëri e kanë të shka njët vetët që... Kënë kalu edhe u kry, edhe në mburën e ato që kënë kalu, edhe nuk më interesën me kojtë për ato që kënë kalu. Hajë zëtë në arrujtë. Mburën edhe i kalëzëj plakët e mija në atë aspektin që që kujem konë dhe që kujem sëtë. E s'ko shonë që më viktimizu. Oke, ka ra pishman që më ka kalëzu, që ka minu që në shtarri 2-3 dite heci edhe harrot kje punë. Unë kërisja ku me këfletë, në veç ku ja ka njës me shpif për banë o këtë, valohë. Seriozisht. Mos shte. Kur ja ka njës me shpif? Ku shte ajtë vërtetën të ke? Po mu dhe mu më thamë është të s'ke qenë aty, që ku full. Unë e mropa aty, s'ke qenë aty, që ku full me Lion. Ajo po që po dënë me Ralun. Për mu edhe për Ardita edhe për kretë, që ka përdi? Për mu s'ka njëri këto që ka me shpif, se s'm Po shpifit vetë. Edhe sa për këtu, që asë tosi një, po edhe për këto pas ka thonë. Për Elmedinën. Për mu? A po thu? Për mu Ardit ka shpifën. Që Arditi po thëtë, që onë se kam një, që s'kishë guzu me ma thonë, që kënë thonë janë dërgjë. O, këne i në nëzëjke neve për prajmë, me vetë për prajmë stasen. Asha, allonë që shna... O, femë na e ka shti, një me që shtu një dresin shishe. Qa nga ka thonë shtu që për ty si të mësë. Për mu? Po, që Leoni se... Qka ka thonë? Sakt, nuk e di balojve që jëmë konë që aty e nisha mrena. Edin, ka zo? Pa shaloj sakt jo që Leoni në është ta e mëmën. Leoni që ka thonë për mu ka zo, por zotën. Shtu fjallë për palidhje tani për time sen. Po është një Allah ka zo. Jo bezë s'pon kujtuat bashkë mi qëta s'te mërë. Valoj sakt s'pon kujtuat as mu, po e di që ka fulel me dina s'pon për qështë sene. Du da thonë lip sakt, apo? Jo, për... Jo me da thonë prafërsesht. Prafërsesht, ta prafërsesht, që ka thonë? Me thonë vërë sakt. Zdi, amo... Dishka e pak nasht me ty, vëllo. Javën e kalum, kështë... S'pon kujtuat qëtash, për moment s'pon kujtuat. Javën e kalum. Jo. Një rrike me kështu, vëllo, për ty. T
Tani ertëna, po folje për këto? Po. Tani kur ertë baba këtu kur e pyti, tha, ja, tha, unë jem... Po, asa ne asë nej, bravo. Unë jem neutral, unë e du me kriju grupin temë, në shkëm grup, e kriju grupin me bandomin. Edhe i tha dhe, dyherve i tha baba, ma tha se të penalizon. Apo aktrën, a jo, jo jem qështu që, dy herë. A si na po dohë më rekreve, gjithë kujna qështu i delë ftyra? I delë, po mos. A mas tre mujve, a mas një jove, as dy jove, gjithë kujna qështu kom i dolë ftyra e vërte, gjithë kujna. Se këto s'munesh, në kohë munesh me zgotë, po tani di kujna, i delë. Se s'munesh gjikur krejt munshës edhe i munshës edhe i delë krejt. Thë ke s'na njef, po na ketë e dim që ka ndodhë më rejë. S'na njef, po që s'u njef. A ki hongër, a ki... Po që s'ku më hongër kompi 4 dit kena... Se palidhe me fërës, 4 dit kena e të në dojë. E kum në e të atje, të shmija, e dibre, kribre. Ma bre kri. S'po thot cel me dina qështu qështu me full drejt, po kjo peqet një rol tjetër për lunë. Për lunë me moska, për lunë... Jo, unë e më qështu, nuk je. Më prajmë nuk full. Unë e zdi, unë ashtu, unë e kështu. O veç shtin amon para vikendit që të sotë e bote e mirë me krejt, ju bënë me hongën me pijë edhe... A di shi ndryshoj ke filan? Po, po, ndryshoj, në averë qatë i për qatë. Që që tuk e, a ki ardhiti që tuk unë tha, je ka shtin... Rën, e, rën. Rën, ashtu i që, ashtu, s'ko mërë një minut që shke që tira, tha jo, nuk tha shoni që shtine. Mërë ty visa më tha për shtin fjallë, unë si më dojë që është ija, së më hapë. Unë vëllon me ditë së rrenë, dikush qas bëjmë ja qitë rrenat krejtë. Jo, jo, po unë e gabova që s'pi filimi të do të minë kalëzu, po... Unë do t'pi filimi të krejtë. Prita javën e parë, po s'për në minime s'për në bjenë kur gojë, që ju për në me... Vëllon e që dy javë në ka qitë në minim baba. Jo, që dy javë, që 4 javë të pështu. Po dhe? Që tet javë të pështu, Lush. E... Që tet javë. A di që të... Po s'ka lidi aty... Pi shkën halali kuft. Jo, jo. Për me lujt, për me aktru, këtu ma e forta. Ma e forta nëmër një. Që tet javë, halali kuft. Kësha mujtë me mblonë pare, vëlloj. Kësha venc bahu. A di e kur e patë ma debatin. Edhe... Ja thash, janë, se tani e lujt i viktimizimin a ajdem Shtimburg, vetë, tha. Po... Hajdi, thash, Shtimburg. Është i nëmbo këta nej, shkova me nxerë, se palidhim. Shkova, i thasha edhe, mund është medalje, lirje. Ja që të po du mërë nëjta, la, për vazhdo në viktimizimin. Ja la, shqeli, thasha, po në qatë dushti. Një me në ka thonë që e këtë rajtu si qenë, e këtë rajtu në ka thonë. Po dhe? Që është të thëjke? Petë që e bono, shko me bono. Po kalëzaj e vlo, se kur e vetëm për filma, qëfar filmi këshyri, tha, asë këshyri filma, tha, se... Këshyri filma, reality show. E ka po që shë... Më mësu. Më mësu. Ani aty është, dhe me thonë... Zëtësia saj, për të pakten pranaj, bërë dhe do kritika, dhe... Pranaj. Dhe thujë një sen po, krek, mirë, o konë... O krek njerë se kanë lujtë që të adin kanë dojnë. Kuku, zëtë qëqër, zëtë qëqër. Që ata njerë se kumë thonën e ke qitë ftyrën, tonë e kanë dojnë. Zëtë qëqër, o Allah qëqër që... Unë e thashë, vishë që ta e kanë problem me qëtësu zonin, tonin. Qëta du me regullu se për tjetër, ja vëllojë.